Mungesa e tamponëve është bërë pengesë që të pasurohet numri sakt I të infektuarve nga COVID-19 në Durrës. Deklaroi një ditë më parë për mediat kreu I Konfederatës së Sindikatave të Qarkut Durrës, Zia Alhysa. Pjesë e ekipit të shërbimit epidemiologjik, Alhysa u shpreh se problemi nuk I përket vetëm këtij qarku, por shtrihet në mbar vendin, ndërsa nënvizoi se numri I tamponëve që merret në dorëzim është 2 herë më I ulët se sa I që realizohet, duke ngritur pikpyetje mbi ecurinë e procesit që po ecën me ritme të ngadalta. Pas kësaj deklarate të kreut të Konfederatës së Sindikatave të Qarkut Durrës, ka reaguar edhe njësia vendore kujdesit shëndetësor. Ky institucion ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të përgjigjur. Në postimin e publikuar nënvizohet se jemi çdo ditë në terren për të siguruar që hetimi epidemiologjik të kryhet me përpikmëri për të ndërprerë zinxhirin e transmetimit të infeksionit. Epidemiologët dhe I gjithë stafi I njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Durrës po bëjnë një punë voluminoze në terren. Kemi të gjitha kapacitetet dhe furnizimet e nevojshme për të përballuar çdo rast të dyshuar me COVID-19 dhe do të vijojmë punën pa u ndalur për të gjurmuar dhe identifikuar rastet në kohë. Ndërkaq, njësia vendore kujdesit shëndetësor në të njëjtin postim I bën thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes me masat e distancimit, mbajtjen e maskës dhe higjienën me qëllim që të na ndihmojnë në punën tonë të përditshme për të ndërprerë zinxhirin e transmetimit të infeksionit dhe I sigurojmë se I kemi të gjitha kapacitetet për përballimin e testimit të çdo rasti që hetimi epidemiologjik e vlerëson si të dyshuar të prekur nga COVID-19. Përfundon postimi I njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Durrës.